Mbeturina t'i kanë lënë skaj rrugës. Kompanisë nga Gjilani, e cila do duhet t'i mbledhte, ju shkëput kontrata nga Komuna Artanës për t'ja besuar këtë punë një tjetër kompanie që vjen nga një komunë me shumicë serbe. Krejt kjo, thuhet të ketë prapavi politike. Mendoj që është komplet politike. Kryetari i komunës e ka punë një marrëveshje në mes komunës së Gracianicës me një kompani private, e cila tash kryetari po dëshiron ta ketë një lidhje më të veçantë me komunën e Gracianicës. Madje, ky fajson edhe asamblistët shqiptarë që kontribuan në këtë vendim. Lidhja demokratike që aktualisht nën kryetari është i lidhjes demokratike, po dëshiron ta mbaj dhe të bëhet peng dhe dëmët të cilat po i shkaktohen komunës po bëhet pjesë vetë lidhja demokratike në komunën e Artanës. Por një gjë e tillë po mohohet nga të akuzuarit. Në mbledhjen e datës 29 dhjetor, ne bashkarisht e kemi kundështuar që të futet si pikë rendi të ditës dhe të votohet dhe në shenjë pagënaqësie e kemi bojkotuar seancën e kuvendit. Po ashtu është mirë të kemi parasysh që kuvendi ka 15 këshilltar, nga ta 10 janë serb dhe 5 shqiptar, pra vendimi ka kaluar edhe pa vota të shqiptarve. Megjithatë, komuna kishte dhënë një tjetër arsye. Nga Komuna Artanës nuk e kanë komentuar një vendim të tillë, por arsyet që i kishin dhënë në mbledhjen e kuvendit komunal ku dhe ishte marrë vendimi, ishin gjoja kompania nga Gracianica operon me një çmim më të lirë për qytetarët. E nga kompania Ekohigjena, e cila ishte angazhuar deri më tani për grumbullimin e mbeturinave në Artan, thonë se respektojnë vendimin, vetëse brenga kanë borxhet që klientët kanë ndaj tyre.